Edhe nga civili po paralajmërojnë për paraqitje të vogla, ndoshta edhe probleme teknike të cilat janë raportuar, por asgjë e madhe që mund të prish ose të llogaritet sikur ka prishur ose ka trazuar rendin e ditës zgjedhore. Shumë mirë që kështu po shkon dita. Urojmë që të vazhdojë sigurisht edhe deri në fund të gjithë procesit të japim një pasqyrë të një populli të evropianizuar, një populli që tani më ka ndryshuar mendësi dhe në vend të dhunës, shkon, voton, dhe ku ka zë më të zëshëm se vota, po jo zë tira mëllani? Shtetë në NATO, shtetë që kemi fillu bisedimet me bashkimin evropian, shtu që edhe këto janë disa elemente që karakterizojnë, dhe më thonë, demokracin, orientimin e shtetit, orientimin e qytetarve. Prandaj edhe këtu po e filloj unë komplimente ja për qytetarët, për juve si mediume, me që gjithkund po i përcjellni vendvotimet, se dhe prezenca e mediumeve e ka të rëndësinë e vetë, dhe me dhanë, dhe atëherë qytetarët janë pak ma vigilentë, sepse... Nuk do në askusht të shkojnë në transmitim duke për një thyërje të rendit të ditës. Ajo që është me rëndësi tani, shpresoj shumë se qytetarët edhe më tutje kanë bindjet e tyre pra që të përkrajnë opcionin i cili është Euroatlantik. Pra, ajo është se shpesherë thuhet po ditën e votimeve nuk duhet të marim anë ose nuk mundemi. Ne, nuk marim anë për parti politike dhe nuk i përmendim ato. Mirë po në qovë se jemi përcaktu në një geopolitik dhe geostrategi më shumë se 30 vite, këta qytetarë me përqindje absolute janë përcaktu pra që kështet tjetë antari NATO-s, tani jemi dhe tjemi antare në bashkimin evropian, atëhere qëfar do që tjetë ajo ditë bile edhe sot dhe më fort mund thuët, se duhet t'i përkrajim ato forca politike, ato grupacione politike të cilat pra sincerisht dhe vendosmërisht pra japin një farë busti, një farë përkraje pra shtytje pra opcionit Euroatlantik. Kure them këtë, kemi edhe arsye tona, se të ke fundit, nëse i takon një frime euroatlantike, të jenë në të njëtën kopra në një opcion ose në një rrugë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n, me bashkimin evropian. Pastaj unë shpesh herë kam përmendur, unë ne kemi edhe një borxh moral ndaj familjarëve tonë. Po thuaj se nuk ka familje kene në Maqedoni, pra që nuk ka një daj, një teze, një prind, një vlla, një motër në mërgim. Po ku janë ata? Ata janë në Bashkim Evropian, janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë në Kanada, ose janë... Dë më thënë, në të gjitha ato shtete properendimore, transatlantike të ke fundit, dhe në qoftë se ata janë në atë opcion, në ato vende, pra, atëhere, ne që votojmë, nuk është mirë të votojmë struktura ose grupacione politike, kundër mendësisë të familjarëve tona. Sepse moralisht edhe nuk në takon e jo. Pastaj, duhet të jemi të vetëdijshëm. Në këto zgjedhje marrin pjesë edhe parti politike të cilat disa e komplikojnë ecjen drejt bashkimit evropian, disa e kundërshtojnë, disa e atakojnë. Në me thanë, edhe i dim ata ekzemplarët, në këtë rast e kam fjallet, ekzemplarët ka kandidatët, me që ne sot përvotohet për kandidatët, dhe ne shumë letë dhe qytetari i zakon shumë i di se cilët kandidat prej këtyre që sot garojnë ose votohen, janë me opcion ose me koncept properendimor dhe cilët kandidat e komplikojnë edhe pëse thonë, jemi me përëndim dhe ata të cilët e kundrështojnë. Me që
Kjo është e qartë. Atëherë, unë mendoj se qytetari nuk e ka shumë vështirë të përcaktohet. Sa i përket shqiptarve, po flasim për votuesit shqiptar, në këtë fushë ose në këtë dimenzion nuk kemi problem. Sepse shqiptarët jam i bindur 100% se votojnë për opcionin Euroatlantik ose për antarësim në BE. Duke pas parasysh edhe atë që është subjektive, familjare të ke fundit. Se ne gjithnjë po e themi, na kanë shkuar të rritë jashtë. Ashtu, por, nuk është një ideologi e panjohur, nuk është një gjë e huaj. Si, ku kanë shkuar ata? Unë nuk kam pasë në një aeroplan në aeroportin shkon në Lindja. Shkon për Moskë me të rinë. Jo, nuk shkon. Gjithë ata shkojnë pra në vendet e perëndimit. Dhe shumë e qartë është për ne. Por, çka duhet patur parasysh? Kemi edhe disa elemente që po shfaqen këto ditë gjatë kampanjës që kanë konotacion ose përcaktim nacionalist. Do të flasim, zoti Ramadani, për të, sepse është temë e gjatë, interesante. Kemi një lidhje direkte tani, nëse keni interes të dëgjojmë. Sigurisht. U diskonektuar në Vriu, okej, kërkojmë dies atëherë, në Vriu në kishim në të ardhës, por do ta kemi në çdo moment. Atëherë, do vazhdojmë me fushatën. Disa nga partitë thotë që kanë konotacione, kishin edhe nacionaliste. Edhe paraqitje nacionaliste. Dhe ajo që është e çuditshme, sepse unë këto narracionet, narrativat nacionaliste i krahasoj me 90-2001 dhe 2001 këndej. Kur unë kam qenë deputet dhe kam qenë aktiv në politikë, për shembull, aspirat dhe kërkes nacionaliste është nëse kërkon gjuhë, nëse kërkon universitet, nëse kërkon barazi, nëse kërkon... Cilësoh është e në atë kohë kështu? Për farsim medial të ke fundit, sepse nuk ishit ju atër, nuk ishit televizionet private. Dhe krejtë këto kërkesa, unë i di, kualifikimit kanë qenë se ne jemi nacionalist që kërkojmë barazi. Nga 2001 që këndej, pozicioni politiko-juridik i shqiptarve, normal me marrëveshjen Kornisë të Orit, mori kaje tjetër. Dhe kur këtë pozicion e ndërtum si pozicion politik, ju e keni vërejtë se sot nacionalizëm është nëse kërkon ose aspiron të kesh kryeministër shqiptar, ose nëse kërkon krye parlamentari që të shqiptar. Ose herën në fundit... Këngë vjetër, po me kërkesa më të mëdha. Ose presidenti. Aspirata, në fakt, më të mëdha. Nëse e shojmë si qytetar civilizuar, si qytetar që pretendojmë të jemi europian... Nuk duhet cilësuar këto si nacionalizm. Nuk duhet cilësuar kështu dhe reagimet e partive politike, Maqedonase, nuk do t'jenë, nuk duhet të... Këto kërkesa ti karakterizojnë se janë nacionaliste. Në fakt të janë shumë normale. Zotë Ramadani, e luajnë atë kartën e... Po, po, shikoni, ne shqiptarët... Kartën e fundit, dësta. Ne shqiptarët e kemi për detyrë, t'ja u bëjmë me dije, pra atyre që kanë platforma nacionaliste, se du t'i përkujtojmë kush është kryetari Londrës, kush është premier në Skoci. Fiks. Pra, dhe me thënë, janë... Dhe si duke në shtetet e zhvilluara evropiane që kanë edhe në gjyrë tjetër, nuk është problem. Pa marë parasysh. Pa marë parasysh. Kjo të Sivia nuk ka rëndësi. Jo, por ne kur e themi, dhe me thënë, për ne kjo nuk është problem. Por duhet të mësojmë këta nacionalistët, unë shikose në ke Maqedonasit, me të cilët ne kemi komunikim për diqëm, kemi edhe forësa progresive. Për shemëll, strukturat më të reja të LSDM-s, po e përmendin kuptimin, jo në kuptimin e votimi tash, po në kuptimin e kemi struktura gjithkund, të cilët janë më progresive. Dhe ne, shqiptarët, si subjekte në politikë, duhet pra ti inkurajojmë këto struktura, që përkrahin multietnicizmin dhe mendërin e hapur. Kjo është, të ke fundit, kjo është kërkes... E drejt njërzore, bazike, dhe fisnike, pa tjetër. Do të vazhdojmë së ti Ramadani, më pëlqen shumë se si mendoni, si qdo herë, dhe si komentoni gjërat, do të kemi tani në Vriademin nga
Te Arca besoi që është stacionuar dhe është gati për të raportuar nga ky vend ku nuk kishim lidhje deri më tani, një vend që ka gjithashtu një numër të konsiderueshëm të votuesve. Nevri, si e kemi Te Arcën? Po, Teuta, unë në fakt jam spostuar nga komuna e Vrapçishit në komunën e Te Arcës, për të mos e lënë anash dhe për të komunikuar në fakt edhe me Komisionin Komunal Zgjedhor këtu në këtë anë. Në fakt, deri në orën 1, dalja në këtë komunë ka qenë 17.96%, apo kam votuar dikun 4.024 votues qytetar të kësaj ane. Në fakt, në këtë komunë, në fakt në territorin e kësaj komune ka gjithsej 29 vetë votime, ndërkaq që do të duhet të votojnë 21.421 votues. Pritet që sipas informacioneve të para që i kam unë nga Komisioni Komunal Zgjedhor, që në orën 15, në informatat e orës 15, kjo rritje, dalja e votuesve në fakt të rritet dikund mbi 20%. Këto janë dhënat e dhënat e deri për tanishme, në vlen të theksohet që të dhënat në Komisionin Komunal Zgjedhor nga të gjitha vend votimet vinë pak me vonesë, ashtu vonohet edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Shohim që deri në këto momente akoma nuk kemi informacione se si është dalja deri në orën 15. Vlen të theksohet që në këtë vend banim deri në këto momente nuk ka pasur asnjë parregullsi dhe nuk është raportuar asnjë keqpërdorim ose parregullsi gjatë zgjedhjeve deri në këto momente. Shumë bukur, shumë mirë, më pëlqen gjithçka që po ndodh, sidomos edhe në rajonin e Pologut ku në fakt edhe MPB-ja është mobilizuar më shumë për shkak të parregullsive ose edhe ngjarjeve të tjera të cilat do ta kishim prishur këtë mbarvajtje, por që jo, ja ku e të shpojmë që edhe Pologu është mirë. Po, Nevri, unë e mbajmë edhe pak, po? Desha të theksoj të Uta për shkak se ashtu si që munduan që këtë pjesë dhe këto anë të cilësojnë si më problematike, zonat rëzikshme dhe kërkuan mobilizim, shqiptarët e Pologut për e dëshmojnë se as forca policore nuk duhen, magji nuk është dashë edhe policë në vend votime, sepse deri në këto momente nuk ka as një turbulim të ujtë. Shumë e bukur, shumë e mirë, faleminderit Nevri, faleminderit Nevri, lidhemi pas pak, sigurisht edhe në pikën e radhës, ku do jesh. Më bëhet qefi pa fund. Mua po vjen mirë që ajo që po na vjen nga tereni në një mënyrë po e konfirmon atë që ne po e bashkëbisedojmë ne këtë. Dhe që po e dëshirojmë në fakt e pas kemi realitet. Dhe është mirë kështu, se ne do vazhdojmë, po marë pra asysh, atyre strukturave nacionaliste, në njerë bile kanë edhe elemente shoveniste, po ne do të përbalimi me ata në mënyrën më të mirë të mundër, duke pas kuptot edhe për krajin e faktorit ndërkombëtar, demokracisë amerikane, administratës amerikane, demokracisë të bashkimit e Europian, dhe ne duhet pra ta ushqejmë këtë mënyrë të menduarit, ashtu si thati ju të mendësisë, e cila jep progres, jep rahati, jep siguri. Dhe shikoni, për e vrej, kohën e fundit, për shkak të një pozicioni politik që e kemi ngrit, në aspekt universitar, në aspekt politik, diplomatik, e kështu me radhë, këto strukturat nacionaliste sikur për i bën nervoz. Mëndej, kemi në aspektin ekonomik, unë, që t'i ndajmë segmente, dimenzionet e ndryshme t'i përfshim. Për shembull, ota ekonomike perëndimore, e shumë nga biznesmenët shqiptar pra i ngriti në pozicion që t'konkurojnë edhe në pjesën ekonomike këtu në Maqedoninë e Veriut, dhe kret kjo pra falë një momenti ose falë një kohë kur ata pra në aspektin e vizioneve të tyre, për krajes e tyre, po të ke fundit edhe mbrojtjes të biznismenve, kanë dikuar pra që shqiptarët gjithë një më lirëshëm të veprojnë në tregun e Maqedonisë, tregun e jashtëm, që të bënë edhe hisetar të ekonomisë. Sigurisht kjo është pjesë shumë e rëndësishme përveç pjesës vendimarëse. Unë bile me që po flasim për votimin dhe zgjedhjen e kandidatëve që do të plasohen edhe në raundin e dytë, dhe jetë edhe porosia ime që ata të cilët do të luajnë në një mënyrë finalin dhe do të jenë fitues në këtë garë, du të kënë parasysh pra që
edhe kontaktet e tyre në rolin e presidentit shpeshherë në vendet e zhvillume miqësore, pra të marrin edhe biznismenët me vete, të marrin përfaqësues të odave ekonomike, që ju mundësoj sepse prej pozicionit presidentit mundesh... Privilegjet janë të shumta. Po me i kriju pra mundësi për takime. E vërtet. Që kanë... Edhe se cilësohet si një post me kompetencat kufizuara, presidenti është një figurë që përfaqëson shtetin dhe mua më pëlqen ta quaj baba i shtetit. Quhet si përfaqësues i shtetit. Se nuk është ndonjë ndikim i keq, pra që se tek e fundit duhet kemi parasysh. Biznismenët dhe biznesi privat punëson më shumë se 600.000 qytetarë të cilët e nxjerrin kafshatën e bukës. Për mes këtyre bizneseve, po. Ne duhet ta mendojmë vetëm administratën publike se aty fillon dhe mbaron punësimi. Asësi punët shtetërore janë vetëm një pjesë e sektorit dhe sigurisht që ne duam të marrim pjesë në vendi marrje, që të mund të zhvillojnë pasaj edhe jetët edhe në aspektin ekonomik. Unë shpesher po i komentoj dhe depërtimi për shembol qofta janë ndërtimtaria, po në disa pozicionet që kanë përfitime ekonomike, kanë fillu t'i bëj nervoz pjesën tjetër të odës ekonomike cila tradicionalisht i ka zaptuar në thojza. I ka zaptuar ato. I po dal nga dal, do t'i mësojmë pra atë cilët janë kundër ti aksesit të shqiptarve në biznese, që është shumë interesant, duke i kualifiku gabimisht këto aksese, këto ndërhyrje ekonomike të shqiptarve, ata pastaj po atakojnë, edhe këtë po atakojnë se është korupcion edhe kriminalitet. Që pa të reshtrohet pyqi... Qa keni bërë dhe rëdje ju? Po, dhe rëdje ju. Zotë Ramadani, një rasjel tjetërën, sigurisht të mbetemi të ajo që pëndohë sot të votat, të presidenciale, të procesi zgjedhor, është vetëm raundi parë i zgjedhjeve presidenciale, teknikisht do shkohet në balotash si pas gjitha gjasave, teoretikisht ka mundësi të fitoj njëri kandidat nga 7 kandidatët e që janë në garë aktualisht, por që si pas gjitha gjasave do ketë balotash. Sa janë të rëndësishme këto zgjedhje dhe si do të pasqyrohen në zgjedhjet e 8 majt? A janë një farë matje forcash ose një farë ankete reale këto zgjedhje, se çfarë do të ndodhë në 8 majt? Tu i kemi në fakt, është ne nuk duhet të themi, me që të gjithë janë kandidat barabartë, sot kanë startu. Se ka dhe outsider, po ne nuk përshkojmë e emra. Jo. Por kemi në dy dimenzione një garë pak ma serioze. Në me thanë, në blokun shqiptar, kemi dy kandidatë shqiptar të cilët konkurojnë dhe konkurimi i tyre shko drejt aspiratës partive ose grupacioneve partijake që i kanë kandiduar, për të parët forcën politike si kandidat të tyre, po ata në fundit janë kandidat qytetarve, sepse sot qytetarët vendosin se kursa i kujtë është. Aha, e vërtet. Edhe në kampin Macedonas, po ashtu, kemi 5 kandidat. Ashtu, 5 kandidat tjerë, po... Tash nësot nuk mund të themi, po midis reshtave i dim kush janë aty favorit që mund të plasohen. Dhe kushta e kam forcën. Por unë kam të drejtën vetë këtë ndarje në përkraje me e bo. Unë publikisht e them edhe pësër ditës gjithjive, përkraja duhet ju jepet atyre kandidatve të cilët kanë rrugëtim opcion euroatlantik. Në me thënë, këtu guxojmë këta themi, sepse ata të cilët janë me ndikim dhe nuk janë rezilient ndaj ndikimit rus, ata na bëjnë dam shumë të madh si shtetë dhe si popullë. Dhe çfarëdo momenti që është ne këtu të themi dhe unë uroj që të gjithë këta kandidatë që
kanë në kampanjët në fushatën e tyre në një mënyrë na kanë bërë me dije se mbajnë kursin politik euroatlantik, domethënë antarësimin në BE. Në disa momente duket sikur e komplikojnë, që thatë më herët. Këtu ka, ka disa që jetë në hapta, sa ca që se komplikojnë. Po, për disa tjerë. Qëka është më rëndësi që një parti që kanë potencial pak më të madhë, që mund edhe nesër të qeverisin. Dhe atyre nuk ua fali unë nëse e komplikojnë e qenë tonë drejt antarësimit në BE. Me ekuivoke, me fjalit pakuptueshme, me platformë përzije, konfuze. E kam të njëjtën përshtypje. Dhe që është më e keqja, nëse këtë e bëjnë me qëllim, asi pas me e bëjnë me qëllim, atëherë qytetarin e vend në lajthitje. E vërtet. Që s'ka kuptim. S'ka kuptim. Atëherë nuk është fair. Atëherë ku është ajo fryma patriotizmit, ose ku është ajo mendësia që kanë shitur deri në ato momente. Është e keqja këtu se ka disa struktura se patriotike e quajnë edhe nëse e përkrajnë Putinin, e përkrajnë Rusinë në këtë agresionin me Ukrajinën. Dhe ata, si pas tyre, ata janë patriot. Në me thënë, mirë po, në këtë ndarje, sigurisht, unë jam shumë i bindur, që atyre eksponentve, qytetarët, me votën e tyre, më letë se me votë nuk ka. Në me thënë, asë nuk duhet dhun, asë nuk duhet belja, asë nuk duhet pra votën, shkone voton. Në fund dhumrat do të flasin vetë. Ja përcakton vendin. E marginalizon se në margjina gjithë dhe do të kesh. Da e qapi prej shiqerit në fund të ditës. Se në margjina gjithë dhe do kesh. Të përfundojmë me një fjali i Zoti Ramadani, nëse keni edhe diçka të shtoni, keme vetëm edhe një minut bashk. Po, unë uroj që të vazhdohet pra kështu në këtë mënyrë, me qëtësi, do me thanë, me bindje, jo të ketë kalkulime, po me një përcaktim pra të qartë. Unë prapë euroatlantik se merem me këto, që është më shumë. Edhe nëse përmbyllet sonë të kështu me votim pa eksese, pa incidente, ashtë do një incident sporadik. Nuk janë do me thonëse. Nuk janë do me thonëse. Edhe uroj pra që të kalon ashtu si më mirë. Dhe të lëm një pasqyrë shembullore edhe në sytë ndërkombëtarve. Tani ma nuk mund të ngelim pozicion vetëm të dëshirojmë, po të bëjmë që mos pra që shtu edhe të dëshmojmë. Faleminderit Zotri Ismet Ramadani, shumë që ndani çdo kohë që të jeni pjesë e studiove tona të hapura. Bukur, këtu e përfundojmë dhe këtë pjesë duke u sjellur pas pak rezultatet më të reja nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor, që do të flasim për daljen, për fluksin e votuesve deri në orën 15. Na ndiqni.